Daniela, atë kur janë afatet, sepse shumë kohë nuk ka, sepse 4 gushti është shpejt, kur pritet njës fushata, pritet që tashmë tavot lërë dhe postin e prefektit, dhe afatet sa di do t'jenë për të bërë fushat, për palët. Nertil, për këtë do duhet që të presim vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili është organi përgjegjës për administrimin edhe të zgjedhjeve të pjesëshme në Bashkinë e Marrës. Do të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që do të qartësoj pas marrjes së njoftimit të dekretit të presidentit lidhur me dekretimin e datës së zgjedhjeve 4 gushtin që do të dërgojnë në votim himariotët sërish. Do të jenë fillimisht afate që përcaktohen sa i takon regjistrimit të subjekteve politike të cilat do të marrin pjesë në zgjedhje, formësimi më pas i koalicioneve. Vetë Partia Socialiste është e qarë që nuk do tjetë në koalicion, por nga ana tjetër se si do tjetë opozita po themi organizuar në koalicion, do tjenë po ashtu afatet që do të kristalizojnë edhe këtë pjesë, ndërsa edhe sa i takon fushatës do tjetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që do të përcaktoj afatet. Ajo që zakonisht tradicionalisht po themi ndodh është fakti që zakonisht ka dy javë ko për të bërë fushat në zgjedhjet e pjesëshme, megjithatë për t'ia lënë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të jetë ai që do të përcaktoj afatet ditët në vijim. Ditën e sotme po themi kryekomisioneri Ilirian Celibashi ka shpërndar edhe në rrjetet e tij sociale vendimin e presidentit, dekretin e presidentit për shpërndarjen e për caktimin e datës së zgjedhjeve të datës 4 gusht. Pra tashmë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë dieni lidhur me dekretin e presidentit, ka nisur ato lëvizjet e parë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ditën e nesërme do të kemi një mbledhje të parë për po themi akreditime të vëzhguesve të ndryshëm në këto zgjedhje, çka do të thotë jo një hap ose jo një mbledhje shumë e rëndësishme në aspektin organizativ të zgjedhjeve, por një mbledhje e cila tregon se tashmë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur lëvizjet e para për të përcaktuar të gjitha afatet dhe për të bërë përgatitjet për zgjedhjet e himarës që do të çojnë sërish në votime dhe do të përballen sërish në Bashkinë, po themi, e cila ka mbajtur të ndezur debatin politik për gjatë thuajse një viti e gjysmë, dhe do të jetë Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve që do të ketë tagrin për të bërë të gjitha përgatitjet, përfshirë këtu edhe ato që po themi janë me interes, afatet, qoftë për regjistrimin e partive politike, për regjistrimin e koalicioneve, kandidatëve të tyre, por edhe për datat se kur do të mbahet fushata elektorale për zgjedhjet e himarës.